shumë pacientë rinjë sot po pësojnë infarkt. Rastet që vinë zakonisht janë rastet e vënuara. Gjdo minutë është e artë për të veprut. Ata ku i zemrës është një prej smundjeve më dramatike kardiovaskulare, me një si shkaktar kryesor i vdekshmërisë në botë, kështu që çdo kohë, çdo minutë është e artë për të vepruar tek një pacient i cili ka atak kardiak. Në emergjencën kardiologjike, atakun e zemrës e diagnostifikojmë shumë shpejt, e mjekojmë aty dhe pastaj e procedojmë në sallën për kateterizim zemrës. Kur reanimohet pacienti? Pacienti zakonisht reanimohet në stadion terminale ose stadion të avancuar, si pasojë një komplikimi si quajmë ne arrest kardiak. Dhe në ato momente miren masat reanimature, si që është reanimimi kardiopulmonar, rikëthimi i shenjave vitale dhe pastaj procedimi të matutjeshëm në kardiologjin. Sa janë të vedesuar kosovarët për situatat e tila? Pak, shumë pak, sepse rastet që vinë zakonisht janë rastet e vënuara. Shumë pak kemi rastet të cilët vinë në tajmingun e artë ose kohën e artë për të vepru. Zakonisht pacientët tanë, prej momentit shfaqjes dhimbjes gjoksit e vënojnë shumë ardhje në tek kardiologu. Sa të shpeshta janë rastet me infarkt akut, e sa me arrest kardiak? Shumë janë të shpeshta. Kohët e fundit infarkti akut i miokardit, përveç që është shpeshtu si numër, ka ra edhe si moshë. Të mëndën të shumë pacientë rinjë sot përpsojnë infarkt që ka qenë e pa zakont në vitet e kalume. Edhe arresti kardiak normalisht të shpeshtu. Sa më shpeshtuot infarkti, komplikimi arrestit shpeshtuot shumë.